Nëse mendoni se biçikletat tuaja janë të sigurta dhe në katin e fundit të pallatit ku banoni, jeni gabuar. Ka hajdutë të cilët mund të ngjiten dhe fare thjesht të zbresin biçikletën e shënjestruar nga shkallët. Shtimi i numrit të vjedhjeve kryesisht të biçikletave ka bërë që mjaft administrator pallatesh të survejojnë ambientet e hyrjeve me kamera sigurie. Por edhe pse këto masa janë shtuar, duket se nuk janë problem për hajdutët e biçikletave, të cilët si banorë të zonës futen në brendësi të pallateve të pamaskuar dhe pashqetësuar nga askush. Ndonse për herë më shumë qytetarët po rikthehen tek biçikletat, bashkë me këtë trend po shtohen vjedhjet. Nga të dhënat e policisë mësohet se mesatarisht në ditë në Tiranë vjedhen 2 deri në 5 biçikleta, ndërsa identifikimi i autorëve është mjaft i vështirë, pasi përdoren dhe të miturit.